njerëz, lironi foltoren, lironi foltoren. Ju lutem lironi foltoren. Lironi foltoren. Jo, nuk jau jap fjallën. Jo. Lironi foltoren. Po pa tjetër, po unë e caktoj, kur shof që s'po i përmbani procedurës, kam të gjithë të drejtën që ma e pregulloria që t'ju ndërpres fjallën. Edhe njerë. Edhe njerë. Jo, pa tjetër, të të roqa vëmëndje njerë, nuk ju përmbajtët. Nuk ju përmbajtët procedurës, dhe atere ju e që fjallën. Ju lutem, Zoti Basha, dashit lutem, mos bëni, mos pengoni rendin e ditës. Mos pengoni rendin e ditës. Ju lutem, mos pengoni rendin e ditës dhe mos zaptoni feltoren. Atere ju lutem. Jo, do të vijoj me rendin e ditës. Jo, Zoti Basha, tashi nuk do bëjmë lëra fjallë shtu. Lutem. Zoti Basha, ju lutem lironi foltoren. Po, ja u dhash 3 herë fjallën për procedurë. Po, pa tjetër. Po. Të të roqa vëmëndjen, nuk ju përmbajtët procedurës, ju ndërpreva fjallën. Ju dhash vërejtje për të liruar foltoren. Dere edhe njerë, Zoti Basha, ju lutem ju kërkoj edhe njerë të lironi foltoren. Ju lutem të lironi foltoren. Atere, jeni përjashtuar nga seanca për zaptim foltore. Jeni përjashtuar nga seanca për zaptim foltore. Jo, me ka, për një dit e ka drejtu si seancës. Jeni përjashtuar. Ju lutem. Për zaptim foltore, ju e dini regullat e qartat regullore në skuvëndë. Zoti Imete, Zoti Basha, ju lutem lironi sallën. Jo, lironi sallën dhe foltoren bashkë me sallën. Ju lutem. Jeni përjashtuar, do thellohet dënimi, pa tjetër, regulloria është e qartë, do e zbatojmë regulloren. Minuta pushim me kërkesë të kryetarit grupit.